Mirëmëngjes, mirë se të gjeta. Mirëmëngjes. Si mi e gdhirë sot? Në më të mirën e mundshme. Ne vazhdimisht kemi sjell mentor, trener, coach që themi për mendimet pozitive dhe ciklin që do të jetë dita jonë, jeta jonë. Ndaj edhe ky emision këtë ka qëllim, që të sjellë sa më mirë dhe sa më shumë energji të pastër, energji pozitive për ta nisur ditën ashtu, plotësisht ashtu. Të lumtë goja se më erdhi kështu, nuk kam parë. Që vërtet në këtë punë, vërtet në këtë punë, na ka bashkuar, vërtet dy njerëz që din të bashkëpunojnë, mbase kjo vjen me kohën. Ja disa rëfime të mia që unë shpesh herë dua t'i them këtë gjëra, sepse dua t'jem gjithmonë mirënjohëse ndaj gjërave të mia dhe ndaj gjërave që mua më serviren dhe më afrohen. Niki, ke qenë gjëja më e bukur. Ke qenë gjëja më e bukur tani të sezonit, ëh? Ke qenë gjëja më e bukur. Edhe gjithashtu, gjithashtu me punën tënde, me punën tënde ke arritur të tregosh që kushdo mund t'ja dali. Edhe dikush që absolutisht nuk ka një mbështetje, patjetër që mund t'ja dali. Edhe Albana jon, patjetër që ja ka dalë dhe ka arritur që të bëj dhe të fitoj zemrat e shumë e shumë anvisave. A të përqafoj pak, ajde këtë shpejtë. Sepse unë qaj, kjo është. Që thonë njerëzit ngelen duke u përqafuar. Po sepse unë të kam gjan, edhe unë fëmin tim në shtëpi e përqafoj sa herë dua. Prandaj unë nuk kam as komplekse, as tabu, dhe të filloj të receta tjetër direkt. Tani. Kjo është receta parë? Blevim. Kalojmë të receta e dytë. Receta e parë ishte me doza mallëngjimi, dashurie, energjie, motivimi, gjëra të tilla. Tani. A, po ne, ku kemi shkuar ne për të ndërtuar dhe për të gatuar këtë recetë, sepse mirëqenia jonë, patjetër pasuria jonë, edhe shpirtërore, edhe shëndetësore, nisë në tryezë. Ne zbukurohemi, marim energji, marim pozitivitetin e dur edhe në tryezë, tek sa shohim recetat, gatimet, produktet, pa e rënduar dhe pa e dëmtuar veten. Zgjidhja për cilësinë e tyre, patjetër që është një prej më të mirave që ne kemi këtu në Shqipëri, Konat, duke na ofruar dhe duke na sjell linjat më të mira, më cilësore, që përfaqësojnë me të vërtetë traditën, kulturën dhe gastronominë italiane, duke nisur me sapori dintorni, në piacersi, e shumë e shumë linja të tjera, të cilat ju i shihni edhe në ekran, në këtë klip të shkurtër, në një prej pikave të Konat. Në Lundër është ky dyqan i madh i Konat, ku gjenden shumë llojshmëri dhe larmishmëri produktesh cilësore, sepse çdo produkt testohet nga specialistët e ushqimit derisa vjen në tryezën e konsumatorit shqiptar, që te magazinimi kushtohet një rëndësi shumë e veçantë, tek përzgjedhja e produkteve, tek përzgjedhja e linjave më prestigjioze, më cilësore, duke na garantuar ne konsumatorëve shqiptar një produkt mjaft të shijshëm, mjaft cilësor, duke u ndier dhe ne si italianët, me atë shijen, me traditën e vetë të kahershme në kuzhinë. Dhe çfarë ke zgjedhur sot të gatuash? Linguini. Kto se përfituam të kemi pjatë italiane pa një pas. Kto unë di ti lexoj. Kto të vogla, patjetër italianikit. Deri aty ke arritur. Linguinin lexova me forcat e mia, pra kur thot Niki që Albana ka ardhur me forcat e veta, me forcat e mia, lexoj gërma të mëdha. Më të vogla e lexova edhe 500 gram. Patjetër dhe lexova. Atë minutat që nuk e gjeja. Po dëgjoj. Po më thuaj është një pastë italiane, thuaj. Makarona italiane dhe ke marr fut. Thuaj që është nga sapori dintorni, se Konate ka bërë me gërma të mëdha, që kush do ta lexoj? Jam ja këtu. Po të qoshja. Kaq mjafton, për kaq mjafton. Po the sapori e dintorni, ke thon gjithçka. Ke një linjë cilësore, një makaron cilësore, që përveç se të jep një shije të garantuar, s'ke frikë të hash. Provo edhe kur ta zjesh, që ke të gjitha cilësitë e karakteristikat. Kur son nuk lodhe me këtë minik. Grurit që është përzgjedhur për ti. Nuk lodhe. Unë mbaj mend Konat. Edhe paketimi është letër, ë? Edhe them pastaj, në zgjidhje më të mirën do t'i Albana më thonë? Po. Me në sapornin, thot, dhe ja. Pra unë i bia koma dhe më shkurt. Pra duke u rritur, duke mësuar. Edhe paketimi ti thua që ka rëndësi. Kjo është letër, mbi të gjitha. Shumë ka rëndësi. Një letër cilësore për paketimin e makaronës. Më duhet, shikon. Dhe që të përdorësh, si kush nga ka zirë miru i pashife? Si ka mundësi?
Të na marr val që ta shtojmë tek si ka mundësi. Unë ndërkohë po përmend me çfarë ti gatuajmë sot makaronat me pesto, me gjethe, selinoje, duke bashkuar elementët më të mirë për t'i dhënë jo vetëm shijen, por edhe të jetë një recetë e shëndetshme. E largojmë pak edhe kripën mandej. Ndërkohë, shohim së bashku recetën. Pra, ja tek e kemi të organizuar me produktet, kemi 320 g makarona, 150 g gjethe selinoje, 60 g djath pecorino, 40 g djath parmigiano, gjysmë thelpi hudhër, 50 g stika pishe, vaj ulliri, krip, piper i zi. Këto janë pra makaronat me pesto, me gjethe selinoje. Të shohim tani si do të na organizoj shefja jonë. Do të shtoj pakës krip. Çfarë përbën atë? Në ujë. Në një tas ke hedhur ujë, ke hedhur dhe krip, ke hedhur dhe disa gjethe selinoje. Disa gjethe selinoje. Po pse? Për të bërë kripën? Pesto, po. A, do bërë pesto në aty. Shtoj këtu, në një tas tjetër, shumë mirë, heqim kërcelin, që nuk na duhet, sepse për të bërë, për të kaluar në blender, vërtet, është i fortë. Dhe ne nuk na duhen ato masat që janë si me inde, sepse kanë inde, kërceli ka inde. Do të shtoj një pjesë të mirë, do t'i lë për 4 minuta. Ja, këto gjethet që janë të freskta, të vogla, të njoma. Të mendojmë që ne këto gjethet, ku përdorim shkopin e selinos, i largojmë shumë të, ose maksimum i bëjmë do një lëng perime, shështojmë të lëngu i perime. Mund të përgatisim edhe një pesto, gjdo fruta po perime që kemi folur, duke e përfytyruar se me cilin organ në ngjanë dhe ku vepron më tepër dhe për çfarë vlera shëndetësore bëhet fjalë. Fjala vjen nëse i referohemi selinos, selinoja në ngjanë me kë? Bana. Me eshtrat tona. Ja, nuk e shumë mirë për kockat. Po. Nuk e dia. E në këshu kërcej të gjatë për këtë qëtë. Nuk e dhja dhe se kisha dhe gjuar, shikon, edhe se kisha dhe gjuar. Po, dhe shumë e mirë, po, jo vetëm, ka dhe përfitimet të tjera. Saron në son, nuk e kisha dhe gjuar. Makaronat sa e kishin kohën për të zirë, diku, 10 minuta, besoj? E ta shohim të përse bën gabime të tila? Këtë janë të votës klasë, shef do të ti. Këtë janë të Pra ne përdorëm, shiko, ne përdorëm gjithë masën, 500 gram që është linguini. Ne bëhet 350 gram, sepse ajo është me person, se sa mund të... Po, ne vura të gjitha. Po, 10 minutë që të ndërko, 11 e ka paketimi, dhe me zjeqet, a ishte këtu të kjoshja, 11 minuta, ne do të lëmë 10 që të vazhdojt për zjeqet edhe me peston me salcën. Sepse janë pasta. Në total është 11 minuta. Kalova të gjitha unë këtu? Nuk me kryp gjethet e selinos. A bëm muhabet 4 minuta? Bëm muhabet 4 minuta? E bëm 4 minuta që muhabet? Bëm për atë pun 10. Jo, për para si vendosa gjethet. Nuk ma hajt, tha më buki, tha miku. Jo, tha, nuk ma hajt më, po ha dhe pak, po jo, se hëngra 2 feta, tha, për atë punë hëngre 4, ti tha, po, a do ashtë më? Po, mirë, se dy kemi në men, jo, për në i gjë. Po, kishë numruar. Do t'i marë, do t'i vendosë, në ujnë me akull, është aji blanshërimi, ruajtja e ngjyrës, që pesu të nadali aji ngjyra e bukur jeshile. Okej. Sepse kur e hasyri, së maku po e po. Tani edhe pa shi e fare. Po mirë se ne gatuemi vetëm për shien tonë, po edhe pak për syrin, se është në ekran kjo recetë. Në shtëpi edhe po nësë në doli në ngjyru, kushe di qëfar e provojme rënë tjetër, kurse ne nuk e kemi shansin që të na japin anvisa shkoskajgja valbana, se gatuam prap nesër këtë recetë, se përmë do të kështë. I lëmë të ftohen. Të ftohet. Po kjo është ujë ngrot? Ishte i vakët. Ishte i vakët. Ishte i vakët. Pra, direkt në akull, si që vetë në kruzime dhe brokolin. E larkoj direkt, pra, është ai blanshërimi që ne e thasht në ndimon për atë ngjyrën e bukur. Nuk më duhet akulli këtu. Një copë vogël në ra, nuk e dija do na pengoj tek... Ja, ja, nuk ndikon, nuk ndikon. Grirja. Nuk ndikon. Pra gjethet e selinos, po mirim më këshu një nga një hidhe. Si i theme si shkoj e lidhë, e lodhem kot, e bëhem kot. Po merë një pirun, me një pirun. Engatrohem kot. Sa të vendosë është do rezëm. Po ja, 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 ja. Edhe,
direkt. Pra ne në ujë me kripe vendosëm që selinoja të përthis, gjethet e selinos të përthisin kripën. Keni parasysh që kur ta përdorni selinon qoftë në supra, qoftë kudo në gatime të ndryshme, në smoothie sidomos, ajo të lahet mirë sepse ka veti që të përthith shumë kimikate që përdoren ose është e vështirë pak sa pastrimi i saj dhe për shkak të fijeve, gjithsesi, qëndrimi në ujë me sodë, patjetër në ujë me sodë, në çdo larje që i bëjmë perimeve dhe frutave, e ndihmon që ajo të jetë e pastër kur ta përdorim. Tani, edhe këtu do ta kalojmë në një blender dore. Do t'i shtoj pak fare. Tani fshatë zanate, unë e dua pak atë vajnë ta. Do të shtoj vajnë. Bëjmë peston, bëjmë salcën, salcën e selinos. Vendos kapakun, i largoj. Tjetër çfarë do shtojmë këtu tek selinoja? Një sekond, që të gjitha të marrë dhe unë arzualet e mia. Merë dhe arzualin të. Arzualet e kjo është. Më duhet. Stikat. Janë shumë të mira. E ta provojmë, e të ndimojmë me këto punë të kraut. Mi e për mua këto. A mame se e kam quar gocën në ndërtim e kam quar. Ndërtoj mashtin edhe... Moj, sot në një bërë, disi një bërë sot, si prima balerina. Falemderit, shumë falemderit. Po, prima balerina. Mos më vlerë sot ka shumë. Mos më ngri ka shumë. Moj, mbaj, vino mëndë një. Atere, kështë... Më mirë më të mirë, asaj e që mi e bëdojnë punë. E të ditë që të si ta marë. Të gjithën të ashtojnë këta. Qemi të gjithën shtoje? Shto e se nga orekë që nuk vuaj, mo se për këto mos u shqetëso, do marrë të cakile. Mi se odhëm të gjithë pakon, kështu që kujtë e sëtë. Do marrë të cakilo. A, bravo. Edhe këtë. Djathin. Djathin. Hajde dhe parmigianën, ne do të ashtojmë të gjithën, po gjithë si paketimi që ka bërkonat është që mund të mbyllet shumë golle dhe mund të përdoret sërish. Do shtojmë të djathin, apo të duhet të më vënë? Apo. Asaj mi shë del. Si me gjithet e bozilokut, ruaj të gjyra. Të përgatisim peston, ashtu dhe me gjithet e selinos. Ako mama e shëndetshme. Ja vlen që ta testojmë, ta provojmë shijen që ka. Vendos tani edhe. Djathrat. Kujto. Mos duhet ndihmuar me ndonjë. Me vaj ndihmo. Vaj do të ndihmoj. Po. Sa të shtoj? Aq, edhe vaj sërish prap. Kemi dhe djathin tjetër, apo të duhet për makaronat? Ajo që kemi të dyja, të jenë të dy shijet. Pak. Pa tjetër, shumë kollaj, mbyllje hermetike. Para se ta përdorni, se o ta përdorim edhe një herë tjetër, pa tjetër, të djath, është kjo mbyllja e tillë, hermetike, dhe mund të përfitet shumë mirë për ta përdorur edhe herën tjetër. Tani shtojmë. Nuk thahet djathi, nuk i ikën aroma e fuqishme që ka. Pra, kur themi ne për ambalazhime, për këto lloj ambalazhime shflasim. A i ke përbuar ndo njëherë kur ha disa gjyra të thata që të ngeci në fytë? Shto vaj. Shto vaj. Kjo sepse peso duan vaj. Thash se do të bënim sërish të njëjtin... Veprim, duke thënë që këtë pesto, sigurisht në nuk mund ta përdori vetëm për makaronat, por sigurisht edhe për brusketat. Edhe për brusketat. Sa një sa, e ta koca direkt. Shumë e mirë, sepse ka vajnë e ullirit, ka dy lloje djathra, shpekorino dhe parmigiano, ka edhe gjethe e selinoje. Ku ka më mirë, buk të thekur, pak fare, edhe një lukë sipër nga kjo pesto, shumë e shishme, të cilën sot do ta përdorim tek makaronat. Linguini me pikërish me këtë salcë, me gjethet e selinos. Kemi pa tjetër dhe recetat e tjera në vijim, që presim që të servirim recetën tonë të parë. Deri sa ajo të bëhet një mas e plot, kremoze, pa kokriza, duke i shtuar dhe vajnë cilësor nga e njëjta linjë, nga sapori dintorni, e ke prasur atë linjë kur themi tek lëshoja të, themi
linjën e kremrave, që kur janë në një linjë të gjitha, veprojnë shumë mirë njëra me tjetrën edhe ne marim rezultatin e dur. Të njëjtën gjë kemi bërë edhe me linjën e ushqimeve, si që është linja Sapori Dintorni, duke përzjedhur edhe vajin dhe pastën, edhe të shkojnë të gjitha në një drejtim. A, sa shpet mi heq gjëra, sa shpet mi heq gjëra. Atë t'i bashkojmë, do t'i kullojmë makaronat, ta zjenë, kaluan 10 minuta. Po, do t'i zje. Ato ku mi morët. Te lavamani, shko. Ato mi morët. Tani i kam vetë tani. Te lavamani, kullojmë makaronat, le të servirim. Ka që pak minuta na duhet për të përgatitur pjatën e parë, njafton që të zgjidhni një produktet e dura, makaronat cilësore, dhe pastaj salcat vinë si pas shijes. Kemi sjellë vazhdimisht dhe disa herë salca të ndryshme për të shoqëruar makaronat. Le të servirim një pjatë. Pra, unë nuk dua që t'i heq lëngun makaronave. Pa tjetër që këtë mas e kam bërë më të. Epson, do bëjë vetëm për një pjatë. Do bëjë vetëm për një pjatë. Përzim dhe i servirim. Shumë bukur, ja morën dhe të pamjen që dëshironi, me pesto me gjethe majdanozi. E, bimet aromatike. Selinoje, erën tjetër të nëjë bësh me majdanozi. Erën tjetër. E duar edhe piperin. Si është puna, në subkonshiencë, direkt e kap, atë që më duhet mua? Ajo të duhet. E të mërshme je! E të mërshme je! Du të kemi shisën e... Par tjetër, du të më vajnë mërë vajnë! Sa i gjash! Mirë, bëjmë një përsëritje tani të makaronave, me pesto, gjethesh selinoje, dërisa Albana me pjatën dhe i servirë në pjatën e duhur. Ja te ke kemi recetën në ekranë. Kemi 320 gram makarona, ne përdorëm gjithë pakon për gjithë familjen tonë, 150 gram gjethe, selinoje, pra, mëse mërë një tufë, më dëmërë një vetëm gjethet, 60 gram djath pecorino, 20 gram djath parmigiano, gjusëm thelpi hudhër, 50 gram stika pishe, vaj ulliri, krip, piper i zi. Dhe pjata është gati. Ne do të sistemojmë tryezën, do të sillim produktet e tjera, ja të ke kemi të servirur, kjo është rezultati. Në të shtoshe dhe pakon tepër nëse tiket. Edhe pesu që ka me veshjen tënde. Kjo është fiks për mua, kjo receta. Me kënaqësi do t'i provoj. Shkojmë tani në publicitet, në hapësirën tonë të reklamave të këshillave që marim prej bizneseve të ndryshme, do të na japim mundësinë që të sistemojmë tryezën dhe të kalojmë tek recetat e tjera. Traditën e gatimeve shqiptare, apo jo? Pa tjetër, pa tjetër. Me të parën do të nisim direkt me jufkat, apo me tjetërën? Me tjetërën. Me tjetërën? Me tavën e dheot, me mëlçi, jo pule, me mëlçi, vici. Vici. Shihemi.